Instituti i Mjekësisë Ligjore në Shkup ka përfunduar procedurën për marrjen e materialeve biologjike nga familjarët me qëllim që të ndihmohet në identifikimin e viktimave në aksidentin tragjik në Bullgari. Rezultatet e marra nga analiza e ADN-s nesër do të dorëzohen organeve bullgare të hetimit që duhet të vinë në Shkup. Është paralajmëruar se në vend duhet të vi prokurori kryesor Ivan Geshev dhe hetues nga Bullgaria. Drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore, Aleksandar Stankov, i cili ditëve të kaluara ka qenë në Bullgari, tha se është nga fundi edhe obduksioni trupave që po e kryen kolegët bullgar. Pas dyshimeve të sotme që ngriti hetuesi bullgar se në autobus janë gjetur 44 dhe jo 45 viktima, Stankov thotë se pasi të përfundoi krahasimi mostrave të ADN-s, do të mund të vërtetohet numri i sakt i viktimave. Janë bërë 44 obduksione, por ka edhe mbetje të trupave të cilat do të lidhen me analizat e ADN-s, tha Stankov. VMRO DPMNE, për shkak se akoma në vend të zhditësie dhe për shkak të respektit ndaj viktimave, nuk ka ndërmend të politizoj rastin dhe as që të bëjnë në të ardhmen, thon nga VMRO DPMNE-ja. Megjithatë, sipas partisë së Miskoskit, opinioni pas mbarimit të zis, nesër në një konferencë për shtyp, meriton që të mësoj të vërtetën. Duhet të sqarohen disa dilema të cilat u imponuan në opinion në tentim për të mbuluar rastin dhe të shmanget përgjegjësia e dikujt. Pyetjet kyçre që japin një fotografi të qartë për rastin, patjetër të përgjigjen. Jemi të tmerruar se si pushteti tenton të minimizoj përgjegjësinë, kur e dim se të gjitha mekanizmat dhe institucionet janë në duart e saj. Është më së qartë se këto lëshime kanë zgjatur me vite, vetëm e vetëm për mos interesimin e pushtetit, por edhe sistemi i saj i korruptuar, thon nga VMRO. Qytetarët prej nesër e mëtej meritojnë që ta mësojnë të vërtetën, që të mos përfundoj ky rast, sikurse edhe përgjegjësia për spitalin modular në Tetov apo aksidentin tragjik në Llaskarcë, thuhet në njoftimin e partisë opozitare.